ja ku gabojnë sërisht, rikthehen te gabimet, se dini, si e pat këtë repart? Tërmet. A? Tërmet. Tërmet. Në bine gjë nga lartë, më thonë. Më shumë pozitivisht, skuadra që ka surprizuar më shumë, është skuadra e Tiranës. Shko çfar... Pozitivisht në kontekst. Pozitivisht, skuadra që ka surprizuar. Vërtet? Nuk vetëm për cilësinë e ndeshjes. Surpriza mira. Irmën? Po. Tërmet. Okej, ka... Megjithëse sondazhi duket shumë interesant. Ka Tërmetin në këtë moment, nuk e dim nga momenti në moment duhet të informohemi edhe për shkallën Ritter, shpresojmë dhe urojmë që të jetë sa më sa më lehtë le të themi dhe mos ketë probleme. Dorisa mos kim me rak, pa kuj, je dia pa kuj. Pa kuj Dorisës. Faleminderit. Jo, pi pa kuj, sepse e di që trëmbesh. Trëmbesh, po mos u shqetëso, se janë... Jemi mirë. Janë momente që kalojnë, janë të leta. Gjithmonë kur ke sondazhe ti tërmet bëhet, Gjergj. Po, se është besoj që është momenti për shaka. Po? Nuk është momenti për shaka. Sekonda, më sa. Po, me gjatë duhet të kalojmë sa më letë, shpresojmë. Unë nuk e ndjeva, kështu që... Okej. Mirë, vazhdojmë edhe më tejsh. Ura, ishë të kemi sa më shumë lajme t'i diskutojmë, sa më pagoditit të tila që sa pëndodhe. Sa Ritter? Nuk e di akoma se ka martin. 5.3 bal në Greqi, do më thëmë të tani. 5.3 bal ka që në Greqi. 5.5? 3. Sa? 3. 3. 3.5 ka qenë këto. Në Greqi. Dërsta tek neve nuk e di se sa mund të ka qenë, po... Disë si me aftoj shumë fort për deri sa unë djenë lëkundje deri këtu. Greqi afrët. Shpresoj të jetë me kaq. Shpresoj të mbaroj me kaq. Qa pasur dëme. Edhe normalisht sepse edhe ne kemi ardhur në fund. Me kaq duhet të mbyllim ditën e sotme. Emision e parë për këtë vit. U futu me djathën. Edhe naturisht shpresojmë që të shkojmë kështu deri në fund. Me jetë kemi pas dhe pak lëkundje tërmeti në këtë moment e më informojnë. Mi japin, ma me mosu trëmë, Dorisa, mosu trëmë, nuk ka është letë fare, nuk ka zilej problem. Êshtë kështu. Okej, por nuk... Do të bëjmë titull të Sport Express i Lima i trondit emisionin e Ora Sportit. Po, tërmeri ra me njerë pas golit e Lima. Nuk e ti, po, su merë me titull, se këtu e ke bashkimi, një ke gati, të më tërë. Ja, bashkimi është kritik për disa titullit. Gjete e bukur. E të përgjeo. Lima i trondit dhe emisionin. Okej, mirë, shikojmë golat e rinë të lutë me antë regjisë. Rejzori ju në... Unë besoj që e kemi mjaftë që ta arrim, dhe me thonë, qëllimin që e kemi, dhe me thonë, bjetesën ligë. Nuk do kisha thonë, nuk do kisha premtu, diqka ma shumë, këtë e kemi qëllim dhe ishalla t'ja arrim. Hajde, bra. Këtu, qarë. Qarë, dakor, di ku përshë... Nuk ka ikë akoma. Mirë, ishte normalisht, ishte i goditje tërmeti, rikëthejemi në studio. Situata është qëtësuar, Dorisa. Hajde, Dorisa, qëtësoni. Jemi në këtë situatë, janë momente paniku, edhe për panelin, Ullu Sergio, dal nga dal, sepse do qëtësojemi, ishte tërmet, ishte pak i fort, do themi, Dorisa, pak uj, letë qëtësojemi në këtë moment. Qëtësono, sepse nuk ishte letë... Gjithë kjo të lutëm, pipa kluj. Në falni në këtë transmitim të drejtë për drejtë, por janë qaste kur duhet ruajmë edhe qëtësin, njerëz jenë Doris, Silvana, jeni mirë, gjithë pano. Oke, shpresojmë që tishte me kaqë, jo, nuk kam, tishte me kaqë, ishala është ai levizja kryesore dhe mos kemi më mbrapa, dhe në vëndet tjera të këtë kaluar pa probleme. Nuk e di edhe nga regjia më informonë se sa balë ka qenë. Ke, qa futbolisti është? Ja, ma analizo pak. Nuk po bje, jo. Po pije. Lëviz një pak, i seko. Po, Ruqi, vazhdojmë. Ruqi, natë.
Vazhdojmë, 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 janë situata, janë këto pas lëkundjes. Si, hajde, hajde se u qetësuam. Faleminderit të ju, t'jeni gjithë mirë. Miru pafshim në emision në arshëm.